Në përvjetorin e lidhjes së tyre, Donald Veshaj ka ndarë disa foto të rralla krah moderatores Bora Zemani. Në profilin e tij në Instagram, Donald ka ndarë dy foto ku shihet më I lumtur se kur krah Borës. Nga ana tjetër, Bora ka ripostuar fotot krah së cilave shkruan datën 5. Data 5 është një datë e rëndësishme për Donaldin dhe Borën, ashtu siç e kanë konfirmuar të dy çifti I njohur festojnë përvjetorin e lidhjes me njëri tjetrin. Një vit më parë, Donaldi ishte pjesë e Big Brother VIP dhe në këtë datë nuk la pa kujtuar përvjetorin e lidhjes me Bora Zemanin. Të njëjtën gjë bëri dhe kjo e fundit gjatë kontatës të fundit të Dancing with the Stars, ku I kërkoi bashkëprezantuesit të saj Eno Popit ta mbyll pak më shpejt programin pasi ka një sebeb. Ora është fiks 12:00 dhe shkon data 5. Unë duhet të shkoj me dikë që kam aty. Pasi ashtu, është një muhabet dhe kam një sebeb shumë të rëndësishëm. Një gotë më shumë në datën 5, u shpreh Bora. Por si e kujtoi Donaldi një vit më parë për vjetorin e lidhjes me Bora Zemanin, ai dërgoi live Borës një varse të futur në një kuti me ëmbëlsira. Konkretisht, Donaldi vendosi të merrte një pako me biskota e ta hithte për te murit të shtëpisë e Big Brother VIP në mënyrë që Bora ta merrte. Por para se të kalonte nga ana tjetër e ambienteve, Veshaj e hapi pakon dhe brenda saj futi varsen që kishte në qafë. Ke varsen brenda se mos ta marrin dhe haj që të ëmbëlsohesh, I drejtohet Borës. Sot në datë 5, para 3 vitesh jam lidhur me Borën, u shpreh Donaldi aso kohe.